mama dhe përshëndetjet më të përzemurta. Qendrestar dhe qendrestar, misionar të kauzës së drejtë të qytetarëve shqiptar. Përshëndetjet përzemurta oratorëve, fjalar të kësaj platforme që përcjellin të vërtetat. E mëdha çdo natë tek shqiptarët dhe shqiptarët. Të dashur miq, u bën vite, tre vite, që ne, demokratët dhe demokratët, kemi luftuar në mbrojtje, por kemi bërë në mbrojtje një luftë e cila do regjistrohet në memorjen e kohës si mbrojtja më e suksesshme e demokracisë, e lirisë, e dignitetit dhe interesit kombëtar të shqiptarëve. Por betejën në mbrojtje, miqtë e mi, beteja në mbrojtje, miqtë e mi, shpesh të bën të harrosh fuqinë e madhe që ke. Sulmi dhe vetëm sulmi është mundësia për të shpalosur të gjithë fuqinë tënde. Ne demokratët nuk duhet harrojmë se Partia Demokratike ka lindur nga guximi i atyre që i nxorën krahrorin diktaturës staliniste më të egër në Europë. Kemi harruar se rrënjët e Partisë Demokratike gjenden në ato që i ndra mira familje shqiptare që dignitetin, lirin e kanë kryesoren, që janë të gatshëm të sakrifikojnë gjithmonë për liri, dignitet dhe demokraci, që nuk refuzojnë kur betejnë, kur ajo bëhet për dignitet, për familjen dhe kombin e tyre. Kemi harruar dhe s'do të harrojmë kur se këta guximtarë në familjet e tyre kanë rritur fëmijë me po ato ideale që shembën diktaturën e Enver Hoxhës. Prandaj detyra jonë kryesore këto 9 muaj është të rikthejmë, reaktivizojmë të gjithë fuqinë e papërmbajtshme të Partisë Demokratike dhe të dridhim nga themelet narkoshtetin e Edi Rams e të ecim të sigurt drejt qeverisë teknike. Të premtosh sot, të protestosh sot është një detyrë morale e çdo shqiptari, jo për Sali Berishën, jo për Partinë Demokratike, jo për opozitën, por për votën e lirë, për dignitetin e shqiptarëve, për familjen, për demokracinë, për vendin, për kombin. Unë nuk besoj kurrë që shqiptarët kanë hequr dhe mund të heqin dorë nga votë e lirë, nga diteti tyre, nga familja, nga demokracia, apo nga kombi, të vetmi që i kanë braktisur këto themelet shoqërisë së lirë në Shqipëri dhe duan të shkatrojnë atë, është Edi Rama, aleancë e tij e qelbësirave. Prandaj, ne luftojmë kundër tyre, do fitojmë. Të dashur miq, ju që protestuat çdo natë nga 31 dhjetori gjerë sot, mbajtët gjallë shpirtin e protestës, shpirtin e qëndresës, dhe sot ka shumë e shumë shqiptar të shtypur, të poshtruar, që do ngrihen
në protest për të kauzën e drejt, fërmerët do ngrihen në protest për prodhimet e tyre, për djersën e tyre që derdhet kot, prindrit do ngrihen në protest për vaktin që kursejnë, për ushqimin e fëmijëve të tyre, dhe se po rrisin fëmijë të keq ushqyer. Studentët do ngrihen në protest sepse edhe në rast se kanë shansin të ndjekin shkollën e lartë, u duhen jo më një shekull, por 120 vite për të blerë një shtëpi në qytet në ëndrave të tyre në Tiranë. Bizneset do ngrihen në protestet e tyre kundra monopoleve, kundra gjobvendësve. Është detyre demokratëve të ndezin protestën, mos bindjen e qëndrueshme civile, duhet i folur ndërgjegjes, zemrimit të çdo qytetari, zemrimit europian të qytetarëve shqiptar. Dhe ne nuk kemi asgjë më pak se sa ata që ngrihen ndaj çdo padrejësie, ndaj çdo korrupsioni, ndaj çdo rritje absurde të çmimeve. Jo, nuk vazhdohet më kështu. Mjaft më. Do t'i kthejmë dinjitetin shqiptarëve. Shqiptarët duhet t'i shohin në sy fëmijët e tyre dhe mos ndjejnë turp se po heshtin para të keqës. Mos ndjejnë turp nga frika që kanë ndaj kriminalëve. Mos ndjejnë turp se po veprojnë kundër padrejësive që përballen çdo ditë. Këta 9 muaj duhet të jenë muaj protestash, mos zbindjes civile, gjerë fitore. Shqiptarët janë të friksuar. Ju duhet siguri, vrituni friken dhe nxirrni çdo grupim të shtypur në protestat qëndrueshme. Edi Rama mund përballoj 3 apo 4 vatra protestash, po s'përballon dot kur një popull të tërë në këmbë. Shqipërinë në këmbë. Ky do jetë motivi ynë. Vendosni të parën kauzën që do ndiqni. Filloni protestën dhe hidhuni në sulm kundër narkoshtetit. Të shohin shqiptarët forcën e Partisë Demokratike. Forcën e partisë që pasi përmbysi diktaturën u shndruan në lokomotivën e madhe të vërtet të integrimit të Shqipërisë në NATO, në Këshillin e Evropës, në Bashkimin Evropian. Sigurt jeni ju se sa po ndizet protesta në dhe shqiptarët të ngrihen, Luani do zgjohet, të gjithë shqiptarët do i kemi në shesh, se situata është aty ku nuk mban më miqtë mi. Shqiptarët kanë gëlltitur këto 11 vite gjërat pa gëlltitshme. Shqiptarët janë gati për revolt. Të dashur demokratë e demokratë, kemi 600.000 votues që na kanë mbështetur në ditët më të vështira, në ditët më të zeza të historisë demokracisë. Pas 9 muaj janë zgjedhjet. Opozita nuk ka luksin e vetë të ketë pretendime se nuk bashkohem me këte apo nuk bashkohem me atë. Ajo ka një objektiv, rrëzimin e Edi Ramës, fitoren mbi narkoshtetin dhe bashkohet me çdo atë, me të gjithë ata që kanë bashkohen në këtë objektiv. Prandaj miq, mos harroni se kush jeni. Jeni Partia Demokratike e Shqipërisë, forca më e madhe demokratike opozitare e vendit. Në këtë betejë mbetet vetëm një hap i fundit nga fitoria jonë, qeveria teknike, sepse
në zgjedhje të lira të ndeshme nuk shkohet me Lukashenkon e Ballkanit, me Madurën e Evropës. Prandaj dhe njëherë, nga sot e tutje, sulm, sulm dhe vetëm sulm, qeveri teknike, fitore. Ti tregojmë, narkoshtetit, forcën e vërtet të vlerave demokracisë që mbron Partia Demokratike, të sjellim qeverinë teknike dhe pastaj të matemi në zgjedhje të lira, të ndershme, se me krejan shqiptar, me krimin, drogën dhe dhunën, apo me dijitetin, lirin, familjen, demokracin dhe kombin. Miqtë mi, edhe njëherë i kujtoj, se në diktatura, në të gjitha pollet, në mobokraci, diktatura komuniste, naziste, teokratike, diktatori del më i pëlqyri. Kjo ndodhë dhe sot, me Edi Ramën, por ju garantoj se nesër, në një betejë elektorale të barabartë të ndershme, do marrë edhe më pak, se që mori partia e ti në vitin 1992. Rofshi ju, roft Partia Demokratike, roft familja, roft demokracia, roft Shqipëria, fitore, fitore, fitore.